A, dalavergji, syte dalavergji, si kohe. Se për menen që i ka si... Pa që atë duhen, pak edhe se dalin, jashtë tani po dështojnë. Nuk është si aj Kosovari atë. Do me thonë për menen që krejt po e bën për loj. Për loj, për loj, kuptohet, qmimi. Sa e besoni dashnin e Luizit ndaj Kiarës? Luizin më pëlqen, se më duket as shumë fare, shumë i vërtet, po ajo Kiara pak po bën si e vështirë, se më pëlqen. Kisha pas qef që të lidhët me Eifin ma mirë. Okej, okay, do me thonë ma shumë përmenën që përshtatet me Eifin? Shumë ma shumë, karakterit njëjta. Okej, okay. Tregom, a menën që Luizi po e bën krejt të këtë dashni për Luizi? Luizi po menën jashtë vetë vitja, se mund është me dolë nga vetja nëse je fake. Jo, nuk i besoj ato hiç, ato janë përkohësisht.